Bismillahirrahmanirrahim. Ibrahimi alayhis salam tha: Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Më mjafton Allahu, sa ndihmëtar i madh është Ai. Andaj ju besimtarë dhe besimtare, në çdo lloj vështirësie, në çdo lloj peripecie që keni në jetën tuaj, thuni Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na mjafton Zoti ynë, sa mbrojtës i madh është Ai. Edhe pse ishte në turrën e zjarrit dhe ishte në vështirësi të mëdha, Ibrahimi alayhis salam kërkoi mbështetje nga krijuesi i tij. E ku ka krijesë më të mirë se ajo krijesë që kërkon mbështetje te krijuesi, i cili ka kriju qiell e tokë, hanë e diell dhe ka kriju njeriun, dhe ai është furnizuesi dhe ai është që fal gjynahet dhe ai është që na udhëzon në rrugën e drejtë dhe na i hap dyert e suksesit. Andaj besimtarë, thoni hasbunallahu wa ni'mal wakil dhe suksesi është i arritshëm.